Paktën jeni 6 veta, që ju thash mos t'ju gënje pamja e jashtme që duket super e bukur, sepse për brenda shikoni si është. Edhe kur t'i shikoni ato shegë që ua shesin atje rrugës, i shikoni kështu të bukura, o, thu ti kjo është super e mirë. Ama kur ta hapësh, të del kështu. Dhe kështu janë dhe ca njerëz nganjëherë. Duken super të bukur, super të mirë, kështu nga jashtë, po zemrën e kanë kështu. Tani shikoni këtë shegën tjetër që ju thash, kjo shega tjetër duket ndryshe, kjo nuk është as shumë e kuqe, as pak. Është mesatare. Tani shikoni ndryshimin. Jo, mër jo, thjesht jam tu shpjegu që mos t'ju rrejnë ato që ju shesin shega. Sepse unë i kam, i kam vëzhgu shumë edhe di se si funksionon. Shikoje si është kjo.